Territori i Kosovës për datën 1 nëntor 2025 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të freskëta dhe të qëndrueshme me mot kryesisht të ftjellët dhe vranësira të lehta kalimtare. Në orët e paradites pritet mjegull lokale në disa zona të ulësirave, ndërsa pasdite moti do të jetë me intervale të gjata me diell dhe pa reshje. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 3 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 15 gradë Celsius në qytetet kryesore. Era do të fryejë lehtë nga drejtimi verilindor me shpejtësi 2 deri në 4 metër për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 1 nëntor 2025 pritet të jetë i ulët nga 2 deri në 3. Sipas burimeve astronomike, lindja e diellit në Prishtinë më 1 nëntor do të jetë në orën 6:02, ndërsa perëndimi në orën 16:36 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 3 deri në 13 gradë Celsius. Podujev 3 deri në 13 gradë Celsius. Skënderaj 4 deri në 13 gradë Celsius. Pej 5 deri në 14 gradë Celsius. Prishtinë 3 deri në 14 gradë Celsius. Gjakov 5 deri në 14 gradë Celsius. Malishev 4 deri në 13 gradë Celsius. Gjilan 4 deri në 13 gradë Celsius. Ferizaj 4 deri në 13 gradë Celsius. Kaçanik 4 deri në 13 gradë Celsius. Suhare 5 deri në 14 gradë Celsius. Prizren 6 deri në 15 gradë Celsius.